the sirens ringing and the morning sun. See the dust clouds rising and watch the people run. Dust clouds started faces, everyone's in pain. What's that coming? Oh no, not again. Oh, gray skies in September, see the people run. People helping people, everyone is stunned. Gray skies in September, everyone's in pain. What's that coming? Oh no, not again. What's that coming? Oh no, not again. Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, sot është një datë e idhur për Shtetet e Bashkuara, 11 shtatori. Amerika pas 11 shtatorit dhe strategjia e presidentit Trump. Për banorët e New Yorkut, por dhe për shumë amerikanë qytetarë të botës, 11 shtatori vitit 2001 nuk do të harrohet kur. 17 vjet më parë, si sot. Dy aeroplan që transportonin pasagjeru për plasën me ato që njëshin si kullat binjake. Avionët ishin marë preng nga një grup terroristë është organizuar e të formizuar nga Al-Qaeda, një organizat që predikon një version radikal intolerant e vrasës të fesë muslimanit. Dy avion të tjerë gjithashtu ndryshuan rrugën e parshikuar atë ditë, njëri duke përplasur në selinë qendrore të Pentagonit, e tjetri u rrëzua papritur në Washington nga qendresa heroike e pasagjerve amerikanë. Mirave të humbën jetën atë ditë, në të gjitha racat, fetë e shumë komësi të botës. Mes të vrarve, ishin dhe tre shqiptarë amerikanë, Simon Dedvukaj, Rok Camaj dhe Mon Gjombale. Një mishtatori i vitit 2001, nuk ishte vetëm një sulm kundër Amerikës e New Yorkut, por ishte një sulm kundër mbar njerëzimit. Sot, 17 vjetë më vonë, ku Shtetet e Bashkuara dhe bota kujton viktimat e asaj tragedie, edhe në mes komunitetit shqiptar, ne kujtojmë me dhimbje tre bashkëndetarët tanë. Por koha ka kaluar, tani në New York, në vendngjarjen e tragjedisë, një stacion nën toksor dikur i shkatëruar, që kur u shëmbën kullat binjake, më në fund u hap të shtunën e kaluar. Po thuajse, dy dekada pas sulmeve të 11 shtatorit. Ishte një nga pjesët e fundit më të rëndësishme të qendrës tregtare botërore që u rihap, ndërsa në Manhattan vazhdohet të rindërtohet pikërisht ajo që ka humbi. Në rrugën Cortlandt Street, në rrugën numër 1, e cila ndodhet drejt për drejt në qendrën botërore të tregtisë, ka qenë pikërisht një linje pa përdorur për 17 vitet e fundit, megjithëse ka pasur mjaft ndërtime në sipërfaqe duke përfshirë dhe qendrën e re të tregtisë dhe transportit Oculus Hub. Kur kullat u rrëzuan, një pjesë e ndërtesave ran përmes këtij terminali. Fotot e marra pas sulmit treguan stacionin e varrosur në mbeturina dhe një vrim të hapur mbi të ku dukeshin traret metalik të krusur në gjysmën e tavanit. Tavani duhej të rinovohej plotësisht dhe duhej të rindërtoheshin edhe 1200 metra rrugë. Të shtunën në mesditë trena filluan të rrokullisen në stacionin që tani quhet WTC Cortlandt. Rihapja u bë vetëm pak ditë përpara 17 vjetorit të sulmeve të 11 shtatorit. Kan kaluar 17 vjet. Por sa gjëra kanë ndryshuar qysh atëherë nga ajo ditë. Ka kaluar mjaft kohë kur ajo heshtje e rëndë zëvendësoi lotët me zemërimin. Megjithatë, pothuajse të gjithë amerikanët mbi boshën 21 vjeçare mund të tregojnë se ku ndodheshin, ku gjendeshin atë ditë, kur mësuan se Amerika papritur ishte në luftë me një armik të fshehtë, ku është një tregus edhe i plagëve tona të pashëruara, se është pothuajse e pamundur të mendosh për një roman të madh, një film apo një seri televizive dramatike që të mos ketë trajtuar pikërisht këtë ngjarje, 11 shtatorin, si temën e saj qendrore. Por madje edhe vdekja e Osama bin Ladenit në vitin 2011, nuk solli dot paqe në Afganistan, as dhe paksim të kërcënimit terrorist në mbar botën.
Kalimi i kohës ka bërë disa momente të duken më të vogla në kujtesën tonë pas 11 shtatorit. Si ai kur George W. Bush vizitoi një qendër islamike më 7 shtator dhe deklaroi se Amerika numëron miliona musliman në mesin e qytetarëve tanë dhe se muslimanët i japin një kontribut të jashtëzakonisht të vlefshëm për vendin tonë dhe ata duhet trajtohen me respekt. Në zëmërimin dhe emocionet që pësuan atë ngjarje, amerikanët duhet mësoshin të trajtonin njëri tjetrin me respekt. Një klishe e pashmangshme që vijoi në ditët pas 11 shtatorit ishte refreni që amerikanët duhet të vazhdonin të bënin një jetë normale në çdo aspekt. Qysh nga udhëtimi me aeroplan, blerja e pajisjeve të mëdha apo hyrja në një kinema të mbushur plotë për plot, ose përndryshe terroristët do të kishin fituar. Një gjurmë e përhershme që mbetet edhe sot, 17 vjet më vonë, kur gjërat duken normale në sipërfaqe, është se edhe nëse vizitojmë normalisht, shkojmë te dentisti, bëjmë pazar, shohim një seri televizive apo planifikojmë të ardhmen tonë, ndoshta sikur të mos kishte ndodhur kur 11 shtatori. Po frika e terrorizmit ka lënë gjurmë përhershme në psikologjinë e përgjithshme amerikane dhe në mbar botën. Një anketë e Institutit Gallup në qershor zbuloi se 38% e amerikanëve thonë se ata kanë më pak gjasa të marrin pjesë në evente të mëdha dhe 26% prej syrësh kanë më pak gjasa të hynë në rrokaqet e mëdhenj për shkak të frikës nga terrorizmi. Çuditërisht, sipas Gallup, më pak amerikan, 32% ishin gatshëm të shkonin në tubime të mëdha në nëntorin e vitit 2001, 2 muaj pas sulmeve. Dramatikisht, 57% e republikanëve në krahasim me 35% të demokratëve thonë se ata janë shumë të shqetësuar ose disi të brengosur ose se ata ose ndonjë antar i familjes së tyre mund të jenë viktima të terrorizmit. Jeta jonë e përditshme ka ndryshuar në mënyra të tjera që mezi vëmë re, por kjo do të dukej si më e dukshme. Është ajo që për shembull personeli i armatosur që ruan aeroportet tona dhe stacionet e trenave tani është një duguri gati rutinë. Këto ditë ne jemi detyruar të tregojmë licencën tonë të shoferit disa herë në ditë, edhe rrallë herë që të ketë të bëjmë me aftësinë tonë për ta ngarë makinën. Sot e drejta për privacy vazhdimisht. Vazhdimisht po gryhet në emër të drejtës për siguri. Këto janë disa nga kompromiset që shumica jone, amerikanëve, pranojmë në këmbim të 17 viteve pa ndonjë sulm të madh terrorist si ai i 11 shtatorit. Por konsensusi popullor nuk duhet na verboj se në realitet ne kemi marrë vendime në emër të sigurisë që më parë brezat e amerikanëve do të kishin mjaft të vështirë për t'i kuptuar. Nuk duhet të bërë asnjë gabim në lidhje me atë që terrorizmi radikal islamik është një kërcënim transcendental ndaj vlerave, lirisë dhe mënyrës sonë të jetesës në Amerikë. Është absolutisht qesharake, mendohet se nxitja e njëtasie mes muslimanëve dhe jo muslimanëve ose ndalimi i njerëzve nga 7 vende që vunë shënjese nga presidenti Trump do të eliminonte terrorizmin në Amerikë në botë. Që për një mëshatorit asnjë i vrar në Amerikë në një sulm terrorist nuk ka ndodhur nga 7 vendet, nga Iraku, Siria, Irani, Sudani, Libia, Somalia e Jemeni, të veçuar në urdhin ekzekutiv të presidentit Trump. Megjithatë, kohët e fundit, pjesa më e madhe terroriste që kanë vrarë amerikan dhe qytetar në të gjithë botën janë persona të rritur në atë vend, jo të emigruar. Ashtu si varfëria e terrorizmit ndodhet në shtëpi, është një fare keqe poshtuese, edhe në sajt të internetit, edhe të medjave sociale, që është shumë e vështirë për të shrënjosur. Kritiket e presidentit Trump thonë se kjo politik e ti shërbeu vetëm për të siguruar municion për rekrutim për armi që Amerika u ka shpallur luftë kundër gjithë botës muslimane. Por, sa e vërtet është kjo dhe në çmasë është e vërtet le për të dyshuar. Vlerësimet janë se vetëm 45.000 musliman mbështesin ISIS-in nga 1 miliard e 800 milion musliman që ndodhin në mbar botën dhe 3 milion syrësh në Shtetet e Bashkuara. Presidenti Trump duhet të dërgoj me një mesazh tek muslimanët anë mban botës që ne e pranojmë se ISIS është një grup i vogël fanatikësh dhe nuk përfaqësojnë pikpamjen bizotëruese të shumicës dërmuese të muslimanëve ndaj perëndimit. Presidenti Donald Trump
në fakt e bëri luftën kundër terrorizmit me emërtimin kundër terrorizmit radikal islamik. Dhe kjo është bërë tashmë politika e Shteteve të Bashkuara duke vënë theksin mbi ideologjinë. Është kjo një luftë ndryshe në kundërshtim me dy paraardhësit e tij. Ndërkohë ish presidenti George W. Bush dhe presidenti Barack Obama e shmangnin luftën ndaj terrorit me terma ideologjike nga frika e tjetërsimit të aleatëve musliman, por Trumpi ka theksuar këtë dimension dhe nevojën për të kundërshtuar atë ideologjikisht. Ai mbështeti luftën ideologjike kundër Shtetit Islamik dhe është zotuar të punonte me NATO-n, me miqtë në linjën e mesme për të gjetur një tokë të përbashkët madje edhe me Rusinë. Për ta mposhtur ISIS-in dhe duhet se i arriti. Administrata ime do të ndjek një mënyrë agresive operacione ushtarake të përbashkëta dhe koalicionin për të shtypur dhe shkatëruar ISIS-in. Bashkëpunimin ndërkombëtar për të prerë fondet e tyre, për zgjeruar shkëmbimin e inteligjencës dhe për cyber warfare për të prishur dhe çaktivizuar propagandën dhe rekrutimin e tyre të presidenti në fillimet e tij. Por sot, edhe pse rreziku i Shtetit Islamik është zvogëluar në masë të madhe, degët e tij dhe grupet e tjera terroriste vazhdojnë të bëjnë kërdinë në të gjithë botën. Lufta kundër terrorit tani renditet si lufta më e gjatë në Amerikë. Megjithatë, gjithnjë e më shumë, lufta kundër terrorizmit nuk zë vend në titut kryesor të medias, dhe është zëvendësuar nga politikat e ashpra brenda vendit, nga debatet midis republikanëve dhe demokratëve dhe pikat e nxehta si programi bërthamor i Koreas së Veriut dhe mosmarrëveshjet tregtare me Kinën. Sidoqoftë, lufta kundër terrorit vazhdon të mbetet, por se fusha e betejës për atë luftë po ndryshon ndjeshëm. Në linjën e mesme, fushata ushtarake e zhvilluar nga Shtetet e Bashkuara dhe partnerët e saj të koalicionit gjatë dy viteve të fundit e kanë degraduar me sukses kalifatin fizik të grupit të Shtetit Islamik në Irak dhe në Siri. Por mesazhi dhe apeli ideologjik i grupit vazhdon të rezonojë nëpërmjet internetit, mediave sociale si pjesë e një strategjie të sofistikuar të medias globale. Por më tepër Shteti Islamik tani gjithashtu përbën një lloj tjetër kërcënimi, pasi nxënësit e prototipit të tij radikal në Siri dhe në Irak janë përhapur tashmë në më shumë se 80 vende të ndryshme të Evropës e po fillojnë të kthehen në vendet tyre të origjinës. Ndërkohë grupet e tjera terroriste kanë lulzuar në hije, të ndihmuar nga prekupimi kryesor i Amerikës me grupin e Shtetit Islamik ISIS. Duke përfituar se rezultati i operacionit koalicionit në Afganistan, Al-Qaeda ka përdorur vitet e kaluara mundësinë për të rindërtuar rrjetet e reja dhe për të ndërmarrë veten si një alternativë më autentike dhe e moderuar lokale ndaj Shtetit Islamik, me rezultate të rëndësishme. Ekspertët tani thonë se rrjeti Bin Ladenit kontrollon më shumë territore se sa në çdo kohë në historinë e tij dhe ka pozicionuar veten si një kërcënim afatgjatë për Perëndimin. Taliban gjithashtu po ringjallën në Afganistan, ku edhe njëherë paraqitet një sfidë në rritje për qeverinë e topët qendrore të atij vendi. Dhe në Afrikë, grupet si Boko Haram i Nigerisë dhe Shahabi i Etiopisë vazhdojnë të kërcënojnë paqen kontinentale, pavarësisht nga përpjekjet më të mira të autoriteteve lokale. Në të vërtetë, vendet në mbar botën tani po ballafaqohen me një raund të ri kërcënimesh terroriste, të nxitur nga rënja e grupit islamik ISIS, si dhe nga ringjallja e ekstremizmit lokal. Sulmet e kohëve të fundit në vende si Surabaya në Indonezi, komplotet tilla të dështuara si përpjekja për shpërthyer në paradën e katër korikut në Cleveland në Ohio, tregojnë faktin se grupi i Shtetit Islamik dhe ushtarët e tij ideologjik vazhdojnë të ushtojnë fuqinë për të frymëzuar, mobilizuar dhe kërcënuar shoqërinë demokratike edhe me anë të sulmeve të ashtu quajturave ujë të vetmuar. Administrata dhe profesionistët e sigurisë këtu në Shtetet e Bashkuara dhe në Evropë e kuptojnë shumë mirë këtë gjë. Edhe nëse publiku dhe elitat politike gjithnjë e më shumë nuk e bëjnë këtë. Në të vërtetë, Europoli, autoriteti i zbatimit të ligjit në Evropë, kohët e fundit klasifikoi kërcënimin e terrorizmit në Evropë si të lartë, pavarësisht nga rënja e Shtetit Islamik. Dobësimi i Evropës rrjedh dhe nga emigrimi i shkallës së lartë nga lindja e mesme dhe Afrika e Veriut, që ka ndodhur gjatë gjysmës së dekadës kaluar. Emigrimi që ekstremistët islamik janë përpjekur ta shfrytëzojnë për të deportuar në Eurozonë. Ndërkohë, thirrja e përhershme e Shtetit Islamik e Al-Qaedas dhe bashkëpunëtorët e tyre të ndryshëm kanë nxitur në vende të ndryshme, qysh nga Azia Qendrore dhe Afrika e Veriut, për të rritur përpjekjet e tyre për të luftuar ideologjikisht ekstremizmin. Tani, presidenti Donald Trump thuhet se po adopton një strategji të re në Siri që të bëjnë të shohë
të jenë të pranishëm trupat amerikane të qëndrojnë atje ndoshta dhe pafundësisht. Tani që grupi terrorist ISIS është larguar kryesisht nga shtreti i Tir, administrata Trump dëshiron të përqendrohet dhe të sigurohet që të gjithë forcat iraniane të largohen nga Siria përpara se sa të largohen trupat amerikane, tha një përfaqësues i Departamentit Amerikan të Shtetit ditën e njëjtë. James Jeffrey, një oficer i shërbimit të jashtëm i pensionuar, i cili është përzgjedhur kohët e fundit nga sekretari i shtetit Mike Pompeo për të qenë përfaqësues i tij për angazhimin në Siri, u tha gazetarëve se politika e re nuk është se nuk do të rriqemi nga Siria, por ne nuk do të rriqemi për aty deri në fund të vitit. Ai shtoi se kjo do thotë që nuk e kemi mengut. Jeffrey shtoi se është i bindur se presidenti Trump ka një plan të ri, të cilin ai tha se do të përfshijë një iniciativë të madhe diplomatike, të cilën ai do ta lançojë me shpalljen e Asamblesë së Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara me 18 shtator. Ajo që ekspertët e sigurisë dhe qeveria amerikane e din se është në dekadën e kaluar, Shtetet e Bashkuara arritën fitore të mëdha strategjike kundër rjetit të Bin Ladenit, bashkëpunëtorëve të tij dhe degëve të tij si shteti islamik, por megjithatë, në Amerikë nuk duhet të lulëzojë një ndjenjë e rreme sigurie nga këto suksese. Nevojitet vigjilencë dhe kërkime të vazhdueshme për të kuptuar sfidën e vazhdueshme që vjen nga radikalizmi islamik dhe duhet që politikbërësit amerikan të jenë në gjendje të krijojnë politika të përshtatshme për të trajtuar ndryshimet e kërcënimeve terroriste të kohëve të fundit, që të mos kemi një 11 shtator tjetër larg qoftë. Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarve të Amerikës, sot në analizën tonë ne undalem në domethënien që ka dita 11 shtatorit edhe në realitetin që jetojmë sot edhe në politikat e presidentit Trump. Natën e mirë. People helping people, everyone is done. Gray skies in September, everyone's a pain.